Zbardhen detaje nga vdekja e papritur e këngëtarit të njohur të muzikës shqiptare Shpat Kasapi. Mësohet se Kasapi ishte në një koncert në Bologna, teksa nuk u ndje mirë dhe më pas ndëroi jetë. Dyshohet se shkak është bërë ataku në dhemër. Artisti, i cili prej më shumë se 2 dekadash ishte një nga emrat më të dashur të skenës shqiptare, nuk ka arritur t'i mbyetoj sulmit kardiak, ndonse nuk raportohej të kishte pasur probleme të mëparshme shëndetësore. Këngëtari shqiptar nga Maqedonia e Veriut, Shpat Kasapi, ka ndërruar jetë në moshën 40 vjeçare. Sipas mediave fqinje, këngëtari ka pësuar një atak kardiak gjatë qëndrimit të tij në Itali. Shpat Kasapi ka qenë një nga emrat më të njohur dhe më të dashur të skenës muzikore shqiptare. I lindur më 1 maj 1985 në Tetov, ai u rit në një familje me traditë muzikore. Karriera e tij nisi në fillim të viteve 2000, ku shumë shpejt u bë një prej idhujve të rinisë me stilin e tij modern, melodi të lehta dhe performancat energjike. Shpati u afirmua përmes tregut muzikor kosovar dhe atij shqiptar, duke sjell këngë që u shndruan në hite, si Amodo, Valle Kosovare, Dashni pa limit, Aroma e saj e shumë të tjera. Më 2021, këngëtari u martua me Selvie Jaus, por dhe të para një viti, çifti, prindër të një djali, i dhan fund marrëdhënies së tyre.